Lirohen në salën e gjyqit drejtori Radio Kontakt Alfon Zeneli dhe ish drejtori Agjencisë Telegrafike Shqiptare Ilir Zhilla. Dy gazetarët ishin arrestuar 3 ditë më parë pas një padije të bërë nga prokuroria e përgjithshme, e cila i akuzoi ato si bashkëpunëtor në trazierat e javës së kaluar. Sot në gjykatën e Tiranës u mbajt seanca për vlerësimin e ndalimit. Në drejtimin e gjyqtarit të çështjes Ridvan Shkëmbi mbajtën fjalën prokurori i çështjes si dhe avokatët mbrojtës. Prokurori Stilian Bandilli akuzoi të dy të ndaluarit me të njëjtën akuzë, bashkëpunim në kryengritje të armatosur. Si prova të akuzës ndaj Zenelit, ai paraqiti mesazhin e tij në televizionin shqiptar të hënën e trazierave. Ndërsa për Ilir Zhillën, ai tha se disponojnë prova se ka qenë mes turmës së protestuesve që u zërbuan televizionin shqiptar. Avokati Alfon Zenelit, Baftiarusi, e hodhi poshtë akuzën duke thënë se klienti i tij nuk e ka dhënuar institucionin, por u ndodh në studiot e tij pasi ishte bërë një ftesë nga një gazetar i televizionit shqiptar për të dhënë mesazhe paqe. Ndërsa avokati i Zhillës tha se akuza nuk mund të mbështetet tek asnjë ligj dhe se provat e paraqitura nga prokurori nuk janë të plota. Pastaj mori fjalën përsëri prokurori Bandilli, i cili i dha dhe masën e tij të sigurimit. Arrest në burg për Ilir Zhillën dhe arrest shtëpie për Alfon Zenelin. Pas kësaj seanca u ndërpreh dhe trupi gjykues u tërhoq për të vendosur masën përfundimtare të sigurisë. Gjyqtari Shkëmbi në vendimin përfundimtar tha: "Meqense prokuroria nuk ka paraqitur prova të mjaftueshme për akuzën, si dhe duke marrë parasysh se si zoti Zeneli ashtu dhe zoti Zhilla nuk paraqesin rrezikshmëri ndaj shoqërisë, arresti në burg për Ilir Zhillën dhe arresti i shtëpisë për Alfon Zenelin nuk u pranuan si masa ndalimi nga gjykata. Ndaj që të dyve u vendos masa paraqitjes në policinë gjyqësore pranë prokurorisë sipas kërkesave të kësaj të fundit. Pas kësaj të dy të arrestuarve ju hoçën prangat dhe u nisën për në shtëpitë e tyre."